Republikane ka nisur përgatitjet për zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm. Nga Elbasani, ku ishte dhe takimi i parë me strukturat, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, pohoi se opozita e djathtë duhet të përfaqësohet me profesionist në zgjedhjet e ardhshme, si mënyra më e mirë për të fituar besimin e njerëzve përballë një pushteti që partner kryesor ka bandat e trafikut të drogës. Po ashtu Mediu gjatë takimit vuri në dukje nevojën që ka vendi për funksionimin e drejtësisë. Ne nuk jemi sot më një republikë parlamentare kushtetuese, por jemi një republikë kryeministrore dhe akoma më keq, ku Shqipëria është një mall i cili shkëmbehet për interesat caktuara të pushtetit në çdo lloj forme të mundshme. Ajo që është akoma dhe më e keqe, dhe ju jeni dëshmitar këtu në Elbasan, trafiku i drogës është bërë dominant. Grupet e forta trafiku të drogës që kanë paratë dominojnë dhe politikën. Ata zgjedhin, ata vendosin. Dhe për fatin e keq, kjo është një marrëdhënie e cila është e dukshme dhe pranueshme nga qeverisja e sotme. Por, akoma dhe më tej, për shkak të interesave të pushtetit, nuk ka më as liri, as drejta dhe as ligje. Dhe përdoren këto grupe kriminale në bashkëpunim edhe me pushtetin për të manipuluar zgjedhjet, për të intimiduar votuesit, për të bler votat, për të thënë shqiptarëve që vota juaj zblen. Po kur themi që i vota zblen, do të thotë që jeta jonë zblen. Jeta fëmijëve tanë zblen. Sakrifica e prindërve tanë zblen. Prandaj është shumë e rëndësishme që të fillojmë të ringjallim besimin në atë që është e drejta e votës liria, se pa lirinë dhe pa mundësinë e lirisë ne nuk mund të shkojmë dot asgjë kundi përpara.